Insistimi LDK-s për ta marrë këtë pozitë, unë mendoj që është shumë djallëzor. LDK-ja e din që nuk mundet me marrë këtë pozitë. LDK-ja e din që Glauk Konjufca nuk është figurë me cilin mund të rektohet. Nuk jene në pazart Malisheves ku e që një ljopë e merë një kerson apo një automjet. Dhe thonë, kjo është qasja ma e gabume që LDK-ja është tu e kërku. E para, Konjufca është nënkryetari i vetëvendosjes. Është figura e dytë qendrore e këtij subjekti politik. Është figura pas Albin Kurtit më meritore për fitoren e këtij subjekti politik. Sepse ka qenë vendim... Sepse pozicion... Zemë një pa një marveshe para prokjus. Ta përfundaj. LDK së vitë të rësëm kush është i dyti i tretje. Po ta shpjegoj. A ta shpjegojnë? Pozicionimi i Konjufcës në krat Kurtit, në kohën e ndarjes, po ashtu është vendimtar për ecjen e këtij subjekti politik. Për këtë arsye, nuk besoj edhe popati vullnet zoti Konjufca, duke njoft ato, unë mendoj që ai mund të vetjap dorëheqje, si me thonë, me pështu Kosovën. Po nuk besoj se zoti Kurti lejon në kushtimisht djegjen e kësaj figure. Duke pa këtë vendosmëri të vetëvendosjes për mosdorëheqjen e zotit Konjufca nga kjo pozitë, LDK-ja po insiston pikrisht këto. Por janë dy arsye shumë të thjeshta që unë mendoj se po i rre këto. E para është me ngrit pazarin. Tash nga 6 ministri në 7 ministri. Sepse 6 ministri veç po i merë në 7 ministri. Dhe e dyta, pikërisht figura qendrore të LDK-s po e kërkojnë këto për mos me orrit koalicion.